Po, por ka edhe një qëndrim tjetër që Albin Kurti nuk po bën asgjë për dialogun, nuk e ka kapur fare këtë momentumin. Atë, po, e kuptoj pyetjen tuaj. Albin Kurti është kryeministri i Kosovës edhe përfaqëson interesat e Kosovës, jo të dialogut, nuk është kryeministri i dialogut. Dialogu është një proces midis Kosovës dhe Serbisë, i sponsorizuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe i lehtësuar dhe madje edhe i mikpritur nga Bashkimi Evropian. Por Albin Kurti aty është pal, nuk është shefi i dialogut, është pal në dialog. Në këtë pozitë të tij ai përfaqëson interesin e Kosovës. Çfarë ka bërë Albin Kurti gjatë kohës që ka qenë kryeministër për dialogun? Mund t'i numëroj shumë shkurt. E para, Albin Kurti ka siguruar një përfaqësim me reciprocitet Kosovës. Pra, për marrëveshjet, të cilat janë arritur deri më tani midis Kosovës dhe Serbisë, Albin Kurti po kërkon zbatime në dy anshëm, edhe andej dhe këtej. Të cilat i ka refuzuar gjithkohën dhe i ka kundërshtuar kur janë nënshkruar. Ama, po, i ka dhe janë të kësia, to, nuk po thotë që janë të mira asot. Çështja është që zbatimi jo simetrik, është edhe më i keq se sa mos zbatimi nga Serbia dhe zbatimi nga Kosova. Ato janë marrëveshjet që Albin Kurti po e thotë edhe sot, ne nuk i duam targat të mbuluara. Ne do donim që targat ishen të hapura edhe të Serbisë dhe të Kosovës. Po përsa kohë që Serbia po kërkon që Kosovës të mbulohen targat, atëherë Kosova kërkon të njëjtën edhe për Serbinë. Pra po, ato janë marrëveshje që i kemi kritikuar dhe janë të këqija, por zbatimi jo simetrik është edhe më i keq se vetë marrëveshje.